Lutja, duaja është çelësi që i hap dyert e qiellit, nga mëngjesi deri në mbrëmje. Janë 5 portat e namazit të qeta. Adhurimi ku robi lidhet drejt për së drejti me krijuesin e tij. Adhurimi ku lutjet fluturojnë me lehtësi drejt hapësirave qiellore. Sot gjej disa minuta për të ulur përpara Zotit tënd. Pa telefon, pa zhurmë, pa ngutje, me një qetësi shpirtërore, vetëm ti dhe krijuesi yt. Allahu i madhëruar na udhëson drejt shfrytëzimit të kohës me adhurim dhe lutje. Përkujtoje Zotin në mëngjes dhe në mbrëmje. Al-A'raf 205. Përkujtimi i Allahut e qetëson shpirtin, siç qetësohet deti kur shumen valët. Sot, thuaj një lutje të ngrohtë që del me sinqeritet nga thellësia e shpirtit. O Zot, më udhëzo mua. Një falënderim të thjesht që përçon dritën e mirënjohjes. O Zot, ty të falenderoj. Një kërkim faljeje të sinqertë që i hap dyert e pranimit. O Zot, ti je falës, e do faljen, më fal mua. Ditët janë të shpejta, por lutjet janë të përjetshme. Ditët e Ramazanit kalojnë shpejt, por shpërblimi i saj në xhennet është i përjetshëm. Mos e humb këtë takim me krijuesin e qiellit dhe të tokës. Ngreji duart lart, lute Zotin tënd me sinqeritet. Duaja e agjëruesit nuk refuzohet, ajo ecën drejt mëshirës së Allahut.